Kjo e martë e 29 nëntorit shënon një vjetor në ndarjes nga jetat e Pashku Ujkës në qytetin e Shkodrës. Në këtë një përvjetor, familjarët kanë hapur dyert për të pritur ngushëllimet e miqve dhe atyre që punuan dhe e njohen Pashku Ujkën. Pashku Ujka ka qenë një emër i njohur jo vetëm në Shkodër, por edhe më gjërë. Gjatë legislaturës 2005-2009, Ujka ka qenë deputeti PDK-s në Parlamentin Shqiptar, madje ishte dhe kryetari këtij grupi parlamentar dhe pjesë e koalicionit me Partinë Demokratike. Ndërkohë në zgjedhjet e vitit 2009, ai doli pjesë e Partisë Demokristiane që drejtohej nga Nikol Lesi. Në zgjedhjet lokale 2011, Ujka kandidoi po nën siglen e PDK-s, i mbështetur nga Partia Socialiste në koalicion për të ardhmen. Për më tepër, Ujka ka shërbyer edhe si kryetari i komunës së Velipojës në vitet 2011-2015 nën siglen e Partisë Socialiste. Pashku Ujka humbi jetën me 29 nëntor të vitit të kaluar, teksa ju bë një atentat me armë zjarri në lagjen Vasil Shanto pranë banesës së tij. Edhe pse në spital mbërriti me shenja jete, ai nuk mundi të mbijetonte plagëve të marra, duke humbur kështu jetën në spitalin rajonal të Shkodrës. Por edhe pse ka kaluar një vit, ajo ngjarje vijon të mbetet pa autor, teksa familjarët kanë kërkuar zbardhjen e këtij krimi të rënd, por deri më sot nuk ka asnjë rezultat.